O djali im, unë dëshiroj nga ti fest për çdo ditë dhe dhurat për çdo ditë. Unë nuk dua fest një ditë në vit dhe një dhurat në vit. Para se gjithash, unë dua që ti të më dhurosh mua ruajtjen e namazit dhe përkushtimin në namaz, si dhe të ngrihesh rregullisht për namazin e sabahut. Pastaj, më dhuro mua largimin tënd nga mëkatet e mëdha dhe të vogla, të fshehtat dhe publike, ato që unë i di ka mëkatet tuaja dhe ato që nuk i di. Më dhuro leximin tënd të Kuranit me reflektimin dhe mësimin e Kuranit përmendsh, nëse mundesh, pastaj veprimin sipas Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Më dhuro mirësjelljen dhe bamirësinë tënde ndaj prindërve tu, ndaj familjes tënde, ndaj gruas, vëllezërve dhe fëmijëve të tu. Më dhuro edukimin e mirë të fëmijëve tu, të bazuar në Kuran dhe Sunet, në mënyrë që çdo vepër e mirë e tyre të gjendet në faqen e veprave të mia të mira. Më dhuro zgjimin tënd të hershëm dhe shkuarjen në punë në orët e para dhe të bereqeshme të mëngjesit, si dhe fitimin halal të pasurisë tënde, duke u larguar nga pasuria haram dhe nga fitimi haram. Më dhuro lutjet e tua të vazhdueshme për faljen e mëkateve të mia dhe për mëshirën e Allahut, derisa jetoj në dynja dhe pas vdekjes sime. Më dhuro vizitën tënde, që ti pushoj syt e mi duke të parë ty, sepse për nënën nuk ka asgjë më të dashur dhe më të bukur se sa ti shikoj fëmijët e saj dhe të bisedoj me ta.